Se make-upi dhe bëni sa. Bëj shumë edhe make-upi sepse kat bëj këto vetë ullat e trasha, sytë mdhënë. Format mishtore. Po. Më të ndaja, domethënë, dhe më fusin edhe mua në. Kat bëj dhe, kat bëj dhe filtri të Instagramit. Ja, një ekspert filtri Instagrami. Tani Eda, ti ke bërë një ndërhyrje? Tani sim pak bashkë me që ke pasur kurajë të vish sot kene. Po, kam bërë ndërhyrje vetëm tek buzët. Ke buzët. Po, dhe kjo është ndërhyrja ime vetëm që kam. Atëre, duke parë kamerën dhe Iliri do t'rregojë ti vëmendshëm, ti do vësh dorën ku ke bërë? Ke buzë sipërme e poshtme, këto dyja? Ke buza e sipërme dhe poshtme. Është filler. Po, filler, lip filler. Qa me dhe në filler? Filler do me thënë që pas 6 muaje tretët dhe mund të kthehet, do me thënë buza kthehet në formën e më parë. Qa do ishtë një gjithë tretët, por i gjithmonë ashtu, ka një opcion që rrgjithë? Ka, është silikone, po, që fështë të shnoferim, tamam. Disi kishe buzën për përpare që dojë t'i bëje kaq mishtore? Unë nuk është se kam në ndryshim drastik me pamjen që kam ndryshuar, thjesht ishte një gjë që mua më pëlqen të thjesht ta ndryshoja për pak mbushje, jo ndryshim që të ndryshon e tiparin tim në fytyrë. Cundat, kur ty të shohin tani kështu, thonë që ishe më mirë kështu, apo thys i kështu pasur? Ndaj në dy pjesë me thënë drejtën. Qa të thonë, ato që... Ervin, ty të përqen kështu si është, Ervin? Ty të përqen kështu si është? Le, krasimi, po kështu si është, përqen? Unë jam tek naturalja dhe unë mendoj që ti ke pasur buzët më mirë se që ke tani, mendoj jonë. Për mendimin tim, si që po të thoja që persona që më njojnë dhe më përpara, ose që më njojnë tani para ndërhyresimet e buzët, ndajnë në dy pjesë. Persona që mendojnë që unë kam shumë më mirë para ndërhyrjes, apo që jam më mirë tani. Por e rëndësishme... Pyetja e fundit për ty është kjo, ku do bënte një ndërhyrje inteligjente shqipja dhe do ndryshonte radikalisht? Shqipe me saj kam djekur diri diku, bëna të tërheshen e syve të saj, me një gjitë. Po, me qaj vërë? Me gjitë. Me gjitë. Si është një metodë në kërëfës. Si a ke bënë duke ma një gjitë. Mi tërheshen, ta? Është tjeshtë, po, po, tërheshen. Po, qatë nërëve do bëje ti nga këto 6 mujoret? Qaj se kjo? Nuk e di, për Shqipe nuk mendoj se ka nevoj. Ska nevoj, Shqipe? Për mua është rëndësishme që të ndjetë mirë me vetën e saj. Në qoftë se ajo ndjen që duhet të ndryshojë diçka te vetja, është e lirë ta bëj. Siç është rasti im që unë e ndjeja të nevojshme ta bëja ndryshimet e buzës dhe e bëra. Para një viti